Ngjarje rënd hidhet nga kati 4 humbi jetën 47 vjeçari në Tiranë. Një ngjarje rënd ka ndodhur mbrëmjen e sotme në kryeqytet ku një 47 vjeçari ka dhënë fund jetës duke u vethedhur nga kati 4 i banesës. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:05 minuta në rrugën Tahir Kadare, ndërsa dyshohet se 47 vjeçari me inicialet YK ka qenë në kushte të rënduara psikologjike. Njoftimi plot i policisë. Tiranë, informacion para prak. Rreth orës 22:05 në rrugën Tahir Kadare dyshohet se në kushte të rënduara psikologjike është vetëdhur nga kati 4 i banesës shtetasi YK, 47 vjeç, i cili përpasoi ka ndruar jetë. Grupi hetimor po vijon punën për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.